Shtet me brekët në fund të këmbëve, Agron Llakaj reagon për radhët në Kakavijë. Aktori I njohur I humorit, Agron Llakaj ka reaguar lidhur me situatën e krijuar në Kakavijë, ku qindra qytetarë po presin në radhë për të kaluar kufirin. Përmes një postimi në Instagram, Llakaj dënon ashpër qeverinë për gjendjen e krijuar duke cilësuar atë si një krim ndaj qytetarëve. Radh kilometrike në pritje pas zgjidhje, po ky është krim more njerës. E përse vallë ne akoma jemi një shtet me brekët në fund të këmbëve? Hajde radha, turp, shkruan ai në postimin e ti. Aktori thekson se kjo situatë është e përvitshme në këtë zonë, teksa ju bën thirrje qytetarëve që të mos I harojnë këto ditë kur të vi momenti I zgjedhjeve. Postimi I plot. E kemi fatin, shpresë dhe marrëzi. Na jep një ëngjël të na mbroj o Zot. Kjo është pamja e jon nga viti në vit, në pritje e në pritje, në radhë e në radhë e në radhë, me ditë dhe netë të tëra. Inzekti përvëllues, mungesa e kushteve më minimale njerëzore. Vinë emigrantët dhe gdhihe në radhë, birë o Edi Rama. Këtë qaj më parë. Radhë kilometrike në pritje pas zgjidhje. Po ky është krim orë njerës, e përse vallë ne akoma jemi një shtet me brekët në fund të këmbëve. Hajde radha, turp, turp Edi Rama. Edhe ju vëllezër dhe motra bashkë me fëmijë, mos I haroni këto ditë. Pas 6 muajsh aty në Greqi do I jeni, do ju shtrihen në këmbë për atë të shkret votë. Por në qoftë se do I haroni këto ditë, hara me paçi. Tani bërtisni, jam krenar që jam shqiptar. Zoti ju ndihmoft.